Krahas filmave hollywoodian edhe projektet filmike të realizuara në Kosovë kanë filluar ta marrin vëmendjen e publikut vendas. Çfarë po mbërtet? Nuk mundesh me mit shtatë zonë vet. Filmat e mbështetur edhe nga qendra kinematografike e Kosovës, këtë vit kanë zënë vend në repertorin e shfaqjes së filmave të kinemas Cineplex. Tani e takum Nolin edhe Metum qështu, për palidhje. Filmi Martesa i regjisorës Blerta Zeqire është shikuar në Cineplex nga mbi 3.100 shikues, ndërkohë filmi Diamanti nën regjinë Genz Berishës, deri më tani ka kapur shifrën e 5.700 biletave të shitura. Ndërkohë që nga kjo e premte në ekranët e kinema Cineplex në Prishtinë, do të shfaqet filmi metrazhit të gjatë Nëntor i ftohtë i regjisorit Ismet Sjarina. Edhe dush me smingu së të lojmet, Konstancë të bojnë nervos. Dëbimi masiv nga puna si dhe represioni sërb i ushtruar sistematikisht ndaj shqiptarve gjatë kohës së ish Jugoslavisë rrëfehet në këtë film që ka për bazë temën e masave të dhëmshme në Kosovë. Bombos e pranut! Mendoj që kemi motivu mjaftushëm për hezitimin e ti në fillim për me u largu dhe motivin pashtu në fund për me dalë njërë protestuese ma dhe duke godit drejtorin e ti të masave të dhunshme. Rastet e tila ka pas plët në kuptimin e njerëzve që jam paragjyku në atë kohë. Ne edhe sot si kur dojmë që për 10 vjetë të viteve 90-ta, derim fillimin e luftës me i harru, me i shiti qysh për kujtese. Edhe mos me mendu fort për atë kohë se qysh kemi mbet gjallë njerëzve që s'kam punu, ose eventualisht ndonje për atyune që kam mund me punu për motive të e caktuar që mund t'jenë krejt humane, krejt njerëzore, jo politike. Kur unë nisi ide, u kam një fragment e pejtën e listime që i pomajt men, ma ndë i bashkë Marianin i kemi shkru, i kemi realizu, i kemi këtuj me film, këtë punë e më kohën me folë për mësrimit me audiencën, shpesoj që filmi ka komuniku dhe me ju, ta shpres nëse ju keni pyjtje ose komente, që mujtë mu involvu. Nuk kom pas stres në krejt këto premjera që i kena pas jashtë me audiencën tërkëmtare, me audiencën lokale nuk o që përnina shumë komod, në fakt është një fatë përgjithsie pak ma e lartë nështëta. Unë po përrejtë që sonë të kena në kalu mirë, që filmi komo pëllqy. Drama Nëntor i ftohtë, premierën botërore e ka shfaqur në edicionin e 66 të festivalit ndërkombëtar të filmit në San Sebastian. Kemi xhiruar në një muaj tepër të ftohtë, temperaturat janë kondi ka minus 24-5, më zgabofsha. Skena ma e fështiru kënë, skena kërën e lahna në banjo, edhe jëmë la me ujë akëllë. Po me punu me Ismetin, me Fatmirin, me ekipën krejt me aktorët, u konë knaqësi e veçantë. Këta e kam bo gjithë ditë ma të ngrëtë se temperaturat që u konë akullë. Unë e kom pa filmin, e kom pa në San Sebastian, edhe kër e kom lecu skenarin, për mu u konë skenari jashtë zakonëshëm, veç kër e kom pa filmin, edhe kom pa mas një kohë, nashta një vjetë gjysë, masi që ka përfundu, ka qenë edhe maj mirë se skenari. Kështu që jam shumë e lumtur që e kemi në sonë të premierën, u ko një rol pak ma sfidus për mu, se jam një nanë e cila është në rrethana jo konvencionale, është krejt rrethana të përcaktojnë se cilin veprim, se cilin ndjenjë. A ti e shpjona? Ky film në regjinë e Ismet Sjarinës do tjetë në repertorin e regullt brenda një muaj në kineman Cineplex në Prishtinë. Ndërkohë, komedia Diamanti do të vazhdoj të shfaqet ende në këtë kinema. Asë një fjallë stu me një që del prej kojës tone! A bërë vesh! Vetëmi në moment kër e zbulon, është kur bëndës.